Se në dëgjoha një sanë shumë që sharak, që arsua pëse nuk e mbëtu programit për websajte, është se kjo ishte për koalicionit LDK me shok, ishte që mësë pja vjedhin tjertë programin. Adhe nuk për kuptoj unë e këtë sanë, se në fakt plët pika të programit që kjo koalicioni kanë zerë, sot ishin edhe në programin që kanë zerë koalicioni fillimi i ri, që është PDK me kolegë. Programit që i kështë nëzërë sot një të printum, jo në website, fillimi i ri, nuk është në përputhje me një program që i këmë pa një draft program të AK-ës. Këna me diskutu ma tutje, do të për pjesë të sigurisë dhe për politikat e jashme. Prima kjo është kam dohet komplet jo serioze, so a i përket qka po ofrojnë edhe ku me marë na informatën për krejtë këtë, qka po ofrojnë edhe qka dojnë me bo nëse vinë në pushtet.